mirëkryer, jam mirëkryer me spektaklin tuaj, jemi këtu në Odeon, në sheshin e fjalës së mirë, e këngës së bukur, me mysafirët tanë. Kemi thënë që nga të katër anët e globit, ku ka shqiptar, vijnë njerëz që në jetën e tyre kanë bërë epoka. Dhe përveç suksesit të tyre, ata na bëjnë edhe neve që të jemi krenar, bashkë me krenarinë e tyre, në të krijuarit, në të realizuarit e asaj që na bën krenar. Do të vini i tillë në vazhdim, i cili thjesht ishte sa sinonim, ishte dhe krenari, ishte dhe dashuri e të rive, e të gjithë njerëzve, e shqiptarve, si një sportist kulminant. Zonë e zotëri, për ju, për ne, për të gjithë, Fatmir Makolli! Ajë, kampion! E kampion, mirë se erdhe. Mirë se u gjej, e përgëzoj programin ju e donë, ty edhe bashkëshorten. Shëndet gjithat mirë. Ko gja jemi një gjenerat, ja kemi pas një ishtë bashkë, vesh ti me boksa na me... Ti me muzik, me gjithë grue, unë në atë ku boks, edhe ju e keni pas, e keni pas tjetë tekstet kër i keni kënu, se ju kam përcjerë në atë ku dhe... Ti s'ke pas nevoj me nëzirë bilet në palatërini, si arë shumë pa bilet, ja, ja, na pos, me për cilë në ke për cilë. Po, gjithë, gjithë. Zotri Fatmir, opinioni ynë për 35 vite nuk të shehë në ringë, në realitet. Ja. Por, para saj periude, 10 vjeqar i bujshëm, i sukseshëm, që absolutisht të gjithëve nga ka bërë krenar në atë kohë, një sportist kulminant i kohës, edhe atë në boksë. Në boks klubin legendar Prishtina, që po ashtu me kampionët tjerë nga ka bërë krenuar me vite. Je lindë rrinë Prishtinë? Po. Prishtinë të Zenel Hajdini, të nëna Terezë, që të i bërë. A të shkolla Zenel Hajdini. Po. Vranjevci i famshëm, kodra trimave. Që të kanë qenë sportistat e nga konë shkelen gjithmonë si kodra trimave. Si kodra trimave? Po, normalisht të shkelur e të ndjekur, sepse u që ishin demonstrata, u që ishin protesta, aty është bërë dhe luft, mos harose. Që më kujtojt, grupë i veshguzve në atë kohë, konë shemë se vesele, se dhe vesele, në konë si të mi, shkollë filore. Po? Edhe shkeshëm në për Stalova, në për dovar, në mësëshin. A, ju mësëshin? Po. Qa ju thëshin? Ne se bëva kja duhet kjo farë. Ne do të qibritak se barot, në të ija ishë, më shumë barot këshe, në këtë gjë kua. Në sedi Veseli, shemë si Veseli, familia Veseli, idealist përjetëshëm. Ate e në konë kodë e trinuna me qatë frimin arritë. Dhe fëmirine ke kalu aty, edhe shkollimi filore ke mbaru aty. Zene Lajden. Po të mesmin? Të mesmin në konë shkollë teknik, tani përjashtu në një shkollë të notës, të spitali. Ate në i përjashtu në pëpse, ishe... Pak ke një problem me një profesor. E qka, ti gjithmonë e përdori e buksit, përdori e përdori, apo qka? Ndodhi. Ndodhi që ndodhi. Aksident. Në boks, jeni, do t'i shpalosim njën nga një me radhë, po jeni nga ata që ke qenë për 7 vite, për shambull, pjesë e klubit Prishtina, një vit kampion, e ke zatim. Po, titullin e 5... Po, se unë im konë majri, se në Nazife, Gjevdete, me mjetë një gjenerat vjetër. Një gjenerat me... Në gjeneratë a dytë ka qenë mes sukses me ndërkomtarisht. Ndërkomtarisht. Mas shkollum. Do të flasim edhe për atë. Kusht shtyu? Kusht... A ishte dikush... A ishte noj emocion? Apo fëmirin e kaloje me lodrat e fëmiris? Edhe tu ishi ku kampionet? Vërtet kampionet tanë të mdhejt boksit klubit Prishtina? Kampionet shqiptar? Kampionet botëror? Apo të shtyu dikush nga familja? Apo si rrodhe kriti? Ja, to vetë e këm 73-ën Mohamed Alia Frejzeri u rëshin 3-4 ca bajte për cilë qa. Tani në shkollë Zene Ladjene këna pas një profesor Danush Recicën edukat fizike i pruni dorëzat. Edhe aty në shkollë në edukat fizike, kur shqysh unë e leshe, këmë lytë edhe futbal mirë, po boksën e kisha në djenja. E kisha në... Përle me arsim gashin e që ka lejtë Prishtinë gjenerata i patëm shku boksën e me të futbal lytë i Prishtinë e zene. E qatë minuta, kërë ishën me në shkollë fillore, me dorëzat dimnit nona që i nërës këtë vonisës, për reshëm bambumë, se arë kemësu si, ishëm
U kuqën pak e neshëm. I mi thoi shqit Muhammed Aliun, pas taj kampionet tanë më pas. Tani është... A kishë ndoj idhull që e ndi që e sa ishe iri akoma? Ishe iri, pa isha mu... Përveç Muhammed Aliun. E dalë është Mehmet Bugujevsi, ka qenë një bokser, u konë një shtyllë, edhe i mesëm, edhe të trem, edhe ndër bokseri ma i mirë mesë sukses me shqiptarën. Dere atëherë. Dere atëherë. Më pas, pas ta i ke pas fatin e mirë edhe të rallë ke boksu me ta. Do më thonë, në klubin ku ishin ata, kampionët të mëdhej, ku ishin, keni qenë aty. Ku ishin ata se klubi boksit Prishtina ka qenë se Real Madridi, që është futbol. Qenë ke realist, qenë ke me realin, se unë kështë të thonë Barcelona, po në regullë, dhe lëma aty të reali. Po tash reali, nero konë Barcelona, tash reali. Dhe bokseri Prishtinës ka qenë se cilë maj mirë se tjetëri. Shteti në i nakon bokserat, një kategori në akon 3-4 vetë, shtymja, konkurenca e fort e në akon që ta matë mirët dhe në Evropë. E nisen nga dëshira për mu bo sportist, për mu bo bokserë. E me ndoje vetën kampion. Po, isha në mëngjes... Edhe ku shkove? Shkova... Ku fillove? Fillova, shkova më registru, më konë Branko e Dërgëshi që një farë mishka. E Shefki Bugujevsi, në konë tre trenera. Njënës dhejke të një, në pranë ke Shefki Bugujevsi me Branko. Në pranë unë, 6 mëjë ditë, shkova më botë të losëm, së në dhejshin dorëzat, të farë shkollë të boksit. Kërë i konë marë dorëzat, i më konë maj lumë trenirë, kërë mi ka unë trenirë. Dere atërë, sa vjeqar ishe? 78-ën, sa për bjenë, 78-ën, kërë e konë visi fëmi, ta është 60 vjetë i konë. A, 16 i konë. 16, edhe njerë... 15? 15. Edhe vrapojsh atëj, që kej ka lukari, makos, doj që pa ti këtë shkymet kines, nuk ishëm atën. Edhe baba mësë me ditë, ftoft, po të e këshëshëm. A pëse nuk dojë me ditë baba, a? Ja, se zë teke. A pëse nuk lejke që a feke në shkollë? Feke për në shkollë, po në apet isha një farë problemi, gjithë në gjysë në tjetë para lojme, dhe resha me fletë mësë më vetë që akon bo ditën. Dhe isha më herët. Dhe fillove në klubin Prishtina? Fillova klubin e boksit Prishtinas, 6 mëjë ditë më bo më në tanë vesh shkollë boksit, për parës, kur dorëzat vesh shkollë. Okej, kur u baj momenti, a i dakiku, kur u futën në ekipin e parë? Në ekipin e parë, ishë laj për cilke. Lahnimoni, legendar. Laj, ka pasjet, si trit, ka skaju, mu i ka thonë... Ka qenë edhe Sefedin Broha. Edhe Sefa, Sefa konë shtyllë. Shëriri majafër të i mirisë. Shtyllë e djallë që sot më vjenë keqë që se të ndër trenire. Sefa ka punu me neve, laj, ma shumë Beograd. Sefa ka punu. Edhe me të thonë, nisa me boksu të një ideale këm posë me metin. Nëse më rrej sparing, nërë marrë ke marrë e matë vjetër zbanë, atë dhe të rënirë dhe ke zbanë, pa dikush kështë më bëshin kryet, më ajke ftyra, atë një farë... Këtatë vjetërit? Pa, se konkurenca, më së më të lonë me shku për para, gjithë konë konkurenca të ka shkel dikush. Po. Se më bëshin... E të ajke ftyra se të reshen shumë? Po, qërë, të ne ping-pong së konë e... Ping-pong s'ka qërë?